Aha. Shumë keq, jam edhe azmatike, me pompë në dorë, tërë natën e natës gdhiem në shkallë me pompë në dorë, shumë keq. Unë jam azmatike, dihet që unë s'jam mirë. Edhe ke dhe tymin. Edhe tymi brenda, s'hapim dot as dritare, as një gjë, se është e pamundur që t'i hapim dritaret. Por natën si bëhet, se natën është dhe zagushi e madhe. Natën është më keq se zëm dritaret edhe, ja, se ku kemi vdekur në një ditë. E të më është. Çfarë të bëjmë? Kemi dhe fëmijë, pa hajde ne, po kemi dhe fëmijë të vegjël. Sa fëmijë të vegjël kemi? Unë një kam të vogël, njëri e kam të madh. Të djalit. Po, të djalit. Ke nipin. Nipin. E ndjen ai, e ndjen? U si se ndjen atë, ai na bllokohet në për vite dhe e ndjen shumë keq. Çfarë të bëjmë? Ju e rrofshit që erdhët, mase bëni ndonjë punë. Ne fjalën do ta çojmë, po dhe ju duhet lëvizni. Edhe kështu nuk bën më sens, domethënë çdo herë në verë ju digjen plera. Kjo ja ka 4 ditë sot një herë që s'ka bërë pushim ditë natë. Na vdiqën, po të them, na vdiqën vetëm në tymi. U ankuat në bashki? U kanë vajtur të tjerë, s'kan vajtur unë se jam e sëmurë, u kanë vajtur të tjerë. Asnjë zgjidhje s'ka. Ti je me ilaçe, ëh, besoj, me Po, unë jam edhe me azëm, edhe me zemër, më kanë thënë për të operuar. Jam shumë keq me një fjalë, po. Çfarë të bëj? Do durosh dhe tymin tani. Po çfarë të bëj? Sa vjeç je? Unë 74. Edhe 100. Rrofsh. Jetë e shëndet. Po 100 po. Të shtyjnë na dita në ditë, thoj pa. Po na datuaj, se ka shumë njëri.